Shëndetja nga Shkupi, dhe për ju më vjen keq që dëgjojmë për një tragjedi kaq trondhe apo gjëra të bukura që ndodhin këtu. Edhe unë këtë doja të përmendja që ne kemi diskutuar së bashku për zgjedhjet vendore, tashmë duhet të komunikojmë apo të raportojmë për këtë tragjedi të rënd. Cilat janë gjitha detajet, dinamika, çfarë ka ndodhur konkretisht, kur ka ndodhur, pjesa më e madhe ishin shqiptarët të Maqedonisë së Veriut, edhe nga identiteti që ne kemi mësuar nga media deri në këtë moment? Fatkeqësisht po, pjesa më e madhe e tyre janë shqiptarë, ka vetë nacionaliteteve të tjera, po pjesa më e madhe e tyre janë shqiptarët. E janë nisur qytetin tënd për shkuar në Turqi për shkak edhe të festës 22 nëntorit, që është festë zyrtare në Maqedoninë e Veriut, dita e alfabetit, dhe njerëzit kanë lidhur weekendin e zgjatur për të bërë një shopping tour që janë zakonshme në Maqedoninë e Veriut me autobus të tillë deri në Turqi. Fatkeqësisht për këto 45 njerëz, jo 46, në fakt janë 7 mbijetuarit, nëse numri i njerëzve ka qenë 52 në autobus, janë 45 viktimat, ende të pakonfirmuara. Jo 46, sepse pati dhe ndryshim të shifrave, ne fillimisht raportuar për 45 e ndryshuam. Janë 7 mbijetuarit, ndoshta gabimi në numrim ka ndodhur sepse 6 prej të mbijetuarve janë transferuar në një pavion të spitalit, në atë të traumës, ndërsa një prej tyre me gjumëtyrë të thyera është transferuar në një pavion tjetër, nuk dihet nëse do të ketë nevojë për intervenim kirurgjikal për të, megjithatë lajmi i mirë deri tani për këto 7 persona janë që janë gjallë, janë të traumatizuar, po janë gjallë, gjë që nuk na themi për 45 të tjerët. Ajo që është më e rëndë është që ka shumë fëmijë mes tyre, flitet për 10 deri 12 fëmijë. Unë mund t'ju konfirmoj nga ato që kemi afër, do të thënë dy emra i kam të konfirmuar, janë dy mbesat e një koleges tonë, jemi pak të traumatizuar sepse janë njerëz që ne i njohim. Po tek e njëjta familje nga ana e nusës së vllait, faktikisht janë 14 njerëz të së njëjtës familje që kanë qenë në të njëjtin autobus kryesisht bashkë me fëmijët e tyre. Do të thonë 16 nga viktimat mund të t'i konfirmoj nga dora e parë, ata vetëm kanë hapur derën e zisë. Janë 4 viktima nga një tjetër familje, të komshive prap të kolegëve tanë, familja që i ka 2 fëmijët binjak atje, dhe është shoferi i konfirmuar, njëri nga shoferët i konfirmuar i vdekur prap dhe familjarët e tij, domethënë ka konfirmuar këtë lajm. To janë ato që ne kemi të konfirmuar nga dora e parë, megjithatë pas pamjeve që pam, domethënë të gjitha 45 viktimat janë të konfirmuara si humbje jete. Prapë po e përsërisë është jashtëzakonisht shumë e rëndë fakti që në mesin e tyre ka shumë fëmijë, por është ende më i rëndë fakti që bëhet fjalë për familje të tëra. Familje të tëra kanë shkuar në të kontra fizikë në Turqi, në të kontra fizikë në Turqi. Nuk është fakti që në antari familjes do të hapet shumë e madhe dera mortorën shumë familje sonte. Po, ju thatë që ka dhe fëmija, jo është edhe jo që ne kemi raportuar, po pjesa më e madhe duke sikur ishin edhe të rinj, moshë edhe 25-30 vjeç. Këtë e tha edhe kryeministri Zaev, po edhe nga ai raportim që ne kemi bërë me mediat në Maqedoninë e Veriut, ku jepe edhe vit i lindjes së viktimave. Do humbi jetë, unë pashë në rrim prej ditë lindjeve ishte vitit 1950, kryesisht të tjerat janë bas vitit 2000. Çdo humbi jetë është e rëndë, po kur shej që në mënyrë kaq tragjike, jeta i humbet atyre që ende nuk e kanë filluar, jeta i humbet edhe të rinjve që ishën aty. Kemi dhe një konfirmim për një banor të Preshevës që bashkë me të fejuara në Tinga Kumanova ishën në të njëtin autobus, po janë ende emra që mblidhen dhe në presim njoftimet zyrtare. Ka shumë të rinj, shumë fëmijë mes tyre, ka familje të tëra mes tyre. Është një tragjedi shumë e rëndë dhe një humbje jetë në një familje është shumë e rëndë, para mendoni të hapni derën mortore për një numër kaq të madh viktimash. Është pa imagjinueshme. Ka ndonjë informacion për dinamikën e ngjarjes? Çfarë ka ndodhur përpara se edhe autobusi të shpërthente në flak? Dhe kanë qenë disa autobuse, ka qenë një kolon me 4 autobus? Ka spekulime, në fakt, po zakonisht udhëtimet të tilla bëhen në kolona autobusësh, ka shumë spekulime, ka spekulim njëri prej të mbijetuarve të paktën ka folur për një shpërtim përpara se autobusi të shpërthente në flak, dhe spekulimet janë që autobusi brenda në bagazhin e tij ka pasur petarda, pushkaliqe, se tani nuk e di se si i thonë.
cilat mund të kenë shpërthyer. Ka një spekulim tjetër që autobusi ka pasur edhe bidon benzinësh për shkak të shtrenjtësisë së benzinës në vendet nga ku autobuzet kalojnë, ato detyrohen të marrin benzinë shtesë me vete. Por këto janë gjëra që sigurisht duhet t'i konfirmoj policia, e cila ende nuk i ka konfirmuar. Janë thjesht spekulime për momentin, por diçka e ka shkaktuar shpërtimin e autobusit. Dhe domethënë, përderisa nuk ka një njoftim zyrtar të asaj që ka ndodhur dhe që do ta tregojnë hetimet, sigurisht që spekulimet janë ato me të cilat ne po merremi ose po mundohemi ti pastrojmë për të hequr shkaqet evidente. Një nga shkaqet evidente mund të jetë rruga e arzakonisht shumë e keqe, nuk e di nëse keni kaluar në për atë rrugë, ajo pjesë e rrugës është më e vështira në rrugën nga Shkupi deri në Turqi. Toka e lagur, ndoshta gjumi i shoferit, po janë shkaqe që sigurisht që duhet vërtetuar dhe shpresojmë që t'i vërtetojnë edhe ekspertët, por edhe dëshmitë e atyre që për fat mirë arritën t'i mbijetojnë kësaj të fatkeqësie të rëndë. Gjithçka që ne flasim për momentin është spekulime. Vërteta është që një autobus ka rrëshitur nga rruga, ka shpërthyer në flak, është djegur tërësisht, fatkeqësisht bashkë me shumicën e njerëzve që bartë brenda, ka dalë 50 metra nga barikadat e rrugës që mbronin, ndoshta mund të qenë edhe me shpejtësi, nuk e di prapë them që janë gjëra që duhet i vërtetojnë në krim teknika. Dhe njerëzit kanë vdekur, dyert motore vetëm më janë hapur. Kjo është më e rënda në këtë tragjedi. Shoferi, njëri nga shoferët ka vdekur, por flitet edhe për shoferin e dytë, nuk e kam të konfirmuar. Domethënë njeriu më kryesor që mund të jepte dëshminë e qartë asaj se çfarë ndodhi në atë moment, më nuk është në mesin ton. Ajo që dihet janë vetëm shkaqet që ne i shohim, ato që ne i shohim janë pasojat. Edhe që mund ngrem hipoteza. Mikena, si pare shite të gjende personave që kanë betur të plagosur për atë lënduar? Gjashtë për tyre janë përësisht traumatizuar, por janë mirë me lëndime të leta në trup. I shtati është pak më rënd nga informatat që kam, ka gjymtyr të thyera. Nuk kam informat nëse është futur në operacion për momentin ose jo, me gjitha ta e është ndarvesh nga grupi i të tjerve dhe me të pomeren më seriosisht mjekët të tjerët kanë nevoj në këto momente për qetësim shpirtror të asaj që i kanë ndodhur, sepse mos haroni që ato 7 mbjetuar faktikisht kanë humbur pjesën tjetër të familjes të tyre, për cilët nuk kam informat nëse e din apo nuk e din, por ato janë të vetëdijshëm që një gjë e tmerrshme ka ndodhur dhe nëse nuk i shohin familjarët e tyre afërt, ndoshta kanë nevojë edhe për një shërim psikologjik shumë më të madh se sa ajo që do të ishte nëse do të kishin qenë vetëm. Mikena, të mbjetuarit, po, të mbjetuarit mund të kenë thyer edhe xhamat e autobusit për të dalë jashtë. Ky është një raportim që unë lexova në media. Po, askush nuk e ka parë çfarë ka ndodhur, megjithatë xhamat e autobusit kanë qenë të thyer ose të djegur ose të thyer nga rrugëzimi i autobusit. Autobusi ka qenë përmbys, ndoshta kjo ka qenë një nga shkaqet që nuk kanë më shumë të mbijetuar. Ato predispozohet që në orën 3 të mëngjesit ka ndodhur fatkeqësia, ata kanë qenë në gjumë. Marë parasysh që ke edhe fëmijë, marë parasysh lodhjen e madhe gjatë turit shoppingut që kanë bërë në Turqi, ato sinqerisht kanë qenë të lodhur. Nuk e di a kanë pasur kohë të reagojnë në momentet sepse tragjedit ndodhi në sekond. Nuk e di a kanë pasur kohë të dalin. Ajo që unë personalisht lutam është që vdekja e tyre të ketë qenë shpejt, paktën mos kanë përjetuar tmerrin e flakës që ka përfshirë të gjithë autobusin. Nuk e di a ka pasur mundësi për të dalë njerëz të tjerë. Kanë mbetur njerëz të tjerë të gjallë dhe janë djegur më pas nga djegja e autobusit. Janë gjëra që duhet i vërtetojnë hetuesit. Ajo që dihet është që vetëm 6 kanë arritur të dalin nga ai autobus. Të tjerët nuk kanë mundur të dalin, qoftë për shkaqe të shpejtësisë me cilën ka ndodhur aksidenti, qoftë për shkaqe të flakëve që e kanë përfshirë autobusin në sekond. Tu Mikena, edhe diçka të fundit në një farë mënyrë e gjithë qeveria e Maqedonisë së Veriut është zhvendosur në Bullgari, ndërsa familjarët fillimisht me atë që lexova në media është zhvendosur dhe para shoqërisë së transportit, pra që kishte autobusin dhe që bënte këtë udhëtim. Po, ajo në fakt që më ka ardhur shumë rënd, nga ndonjëherë është mirë të jesh spektator dhe jo gazetar sepse shoh disa gjëra të cilat nuk do t'i raportosh. Një nga këto ishte pamja para shoqërisë Besatrans sot në mëngjes kur ishte ekipet gazetarëve dhe familjarëve, po dyert e Besatransit ishin të mbyllura dhe pronarët e tij nuk janë të qasur numrin tan në telefonit. Është e tmerrshme të ndodhi një tragjedi e tillë, me faj apo pa faj të kompanisë, por është e tmerrshme të mos kesh një njerëz të japi përgjigje se çfarë ju ka ndodhur familjarëve të tu. Deri në këtë moment ne kemi një heshtje totale nga kompania Besatrans që në këtë rast nuk ka qenë organizatori i turit, por ka qenë thjesht shoqëri transportuese. Nuk ka rëndësi fare, familjarët presin një përgjigje, presin të dinë se
kush në të vërtet janë mesin atyre të vdekurve, a është një nga familjarët e tyre i vdekur apo është një nga të shpëtuarit. Dhe këto duhet ja japi më së miri kompania e cila organizoi transportin, mori në dorë jetën e tyre për t'i çuar dhe për t'i sjellë shëndosh. Ka një ashti totale deri në këtë moment nga kompania Besatrans, ka një revolt të jashtëzakonshëm edhe të kuptueshme të familjarëve që ende nuk dinë se çfarë ka ndodhur, ende nuk dinë se sa është ajo masa e vajtimit të tyre, nëse ju kanë humbur gjithë familjarët apo ka shpëtuar në njëri për tyre. Në rastet të tilla, Besatrans duhet kishte dhënë disa përgjigje, qoftë edhe të rënda, qoftë edhe duke u përballur me dhimbjen e këtyre familjarëve, por duhet të ishin atje për të dhënë përgjigje. Në orët e mëngjesit ata nuk kanë qenë atje për të dhënë përgjigje. Nuk e di se çfarë do të ndodhi në orët në vazhdim, sigurisht që do të dalin diku. Në mos qytetarëve ato kanë një obligim ligjor për të përgjigjur organeve të rendit, por për momentin nuk janë përgjigjur dhimbjes qytetarëve dhe kjo është shumë negative nga ana e tyre. Ministria e Punëve të Brendshme ndërkohë i lut të gjithë të presin informacionet zyrtare. Informacionet zyrtare nuk ka, po duhet jepen në disa informacionet zyrtare. Në fakt, disa sqarime, ajo që na ka bërë përshtypje dhe që ishim duke diskutuar dhe me kolegët deri tani, ka 52 veta në një autobus. Më përpara, nëse e mbani mend, nëpër autobus ne kemi mundur të shtrim kohë më të rehat në udhëtime të gjata, sepse autobuzet e linjave të gjata kanë qenë me hapësirë më të madhe në dy karrikeve. Një ti je ngjitur me karriken e tjetrit dhe nuk e ku të shtrish këmbët. Për të përfituar disa euro më shumë, kompanit kanë zvogluar hapësirën mes karrikeve për të shtuar numrin e pasagjerëve. Në raste të tilla, për të shtuar numrin e viktimave. Askush nuk lutet ndodhin tragjedi të tilla, por unë mendoj që këto duan menduar. Duan menduar paraprakisht. Pastaj janë përgjigje nëse është e vërtetë që ato kanë pasur edhe benzinë me vete, që në rastin e marrjes flak një autobusi tamam i hedh dhe në fillim benzinë më shumë zjarrit. A kanë të lejuar të marrin këto? Dhe pastaj ajo që na ka ndodhur edhe nga hetimet për tragjedinë në Llaskar, e cila ende nuk është mbyllur, një tragjedi tjetër e rëndë që ndodhi para disa vitesh në Maqedoni, është kushtet teknike në të cilat këto autobus lejohen të udhtojnë. A bëhen sa duhet kontrollet teknike? A bëhet sa duhet kontrolli i gjendjes psikologjike të shoferëve? A kanë shoferët orare të mjaftueshme për të shplodhur para udhëtimeve të tilla të gjata, sepse nuk është aksidenti i parë që ky ndodh vendit tonë? Janë disa pyetje që duhet marrin përgjigje. Edhe para aksidenteve të tjera, ne kërkuam mbas aksidenteve të tjera, më falni, ne kërkuam përgjigje të tilla, megjithatë derisa hetimet vazhdojnë ka gjatë, përgjigjet e tilla kur nuk jepen dhe kompanitë e tilla, nuk dua të them se duhet shohim se çfarë ka ndodhur, por kompanitë e tilla si Besatrans dhe të tilla që organizojnë ture shoppingu kaq të lira, me çmime kaq të lira, ato e kanë një llogari të vetën. Duhet të futen në një hetim të thellë, duhet të ketë disa rregulla të qarta në mënyrën e organizimit të këtyre tureve. Këto janë pyetje që kërkojnë përgjigje, por nisur nga ajo që ka ndodhur dhe me aksidentet e tjera në Maqedoninë e Veriut, besoj që nuk do të marrin shumë shpejt përgjigje, por të mos qenë pesimiste që të them që nuk do të marrin kur përgjigje. E qartë. Mirë Miguela, unë të falenderoj për këtë komunikim, edhe ne shprehim ngushëllimet për këtë tragjedi të përdorur në fakt që edhe ne kemi raportuar që në rrugë parë mëngjes dhe nuk do donim bënim raportim të tillë edhe si koleg. Faleminderit. Faleminderit edhe juve.